Unë jam partizan i tezës që halka e parë, institucioni i parë ku ne duhet të investohemi ose që e kemi braktisur është familja. Dhe kam përshtypjen që investimi për familjen ka filluar të ulet, së pari nga vetë familjarët, por kam përshtypjen që edhe nga ana e shtetit që do një kujdes më të madh për familjen. Sepse familjes i janë dobësuar lidhjet, i është dobësuar ai tutkalli edukativ, ato lidhjet e brendshme. E kemi kthyer familjen në një lloj moteli, shtëpinë, vemi ham, pim, ikim, vim etj., por nuk e ka atë kompatibilitetin e marrëdhënieve midis prindërve dhe fëmijëve në një institucion, sepse në fund fundit çdo familje ka kushtetutën e vet, kushtetutën jo në kuptimin literal, por kushtetutën në kuptimin e prestigjit të saj. Dhe ky prestigj ndërtohet pikërisht brenda familjes. Në qoftë se kjo familja nuk funksionon, në qoftë se pastaj shkolla bën një punë empirike dhe formale në raport me fëmijët, me adoleshentët, në qoftë se institucionet e tjera, qoftë ato të ndëshkimit, qoftë ato të edukimit, apo të riedukimit, nuk do funksionojnë, atëherë do të thotë që të rinjtë do të ecin me rrjedhje të lirë në rrugën e tyre dhe natyrisht kjo do të thotë që spontaneiteti, kjo mungesa e komunikimit, mungesa e angazhimit për të marrë vesh me të rinjtë sot për të zgjidhur problemet do të vijë duke u agravuar. Ka dhe një problem tjetër. Shikoni, të rinjtë sot më shumë se sa janë viktima të këtij realiteti social. Janë rrethanat që ndikojnë, madje që determinojnë në një farmase që të rinjtë sot të bëjnë një jetë boshe, një jetë vanitoze, një jetë të dhënë pas drogës, alkoolit, seksit, kënaqësive të tjera kalimtare që janë të lidhura me moshën e tyre, sepse praktikisht ne nuk kemi, të rinjtë e sotshëm nuk kanë ku të kalojnë. Të rinjtë e sotshëm janë vetëm në klube, në kafene, shkojnë ata që janë shkollë, shkojnë nga pak në ato shkollat, po dhe ato kanë problemet e tyre, që që është e nevojshme që ndërkaq duhet të krijohen edhe institucionet të tjera edukative. Të rinjtë duhet vënë diku. Në Perëndim, me që ju përmendët disa vende të tjera si Finlanda e këto, po jo Finlanda, po dhe Venezuela kanë krijuar qendra të mëdha ku shkojnë mijëra të rinj dhe adoleshentë që vënë atje, merren me muzikë, me pikturë, me sport, me këto, me kompjuter, me IT, me gjitha. Ne nuk kemi, të rinjtë sotshëm nuk kanë ku vënë. Domethënë, të rinjtë sotshëm bëjnë një lëvizje lineare, një lëvizje në boshllëk dhe kjo natyrisht sjell probleme, energjitë e tyre janë të bollshme, janë të tepërta, atëherë do të thotë ata do mendojnë për jetë të kotit, do mendojnë për dhunën, do mendojnë për konsumin, për vjedhjen, për marrëdhënien e seksualitetit, që siç e dini, është një nga plagët e mëdha të shoqërisë sotshme.